Ti që thu që unë nuk qesh kur. Ja, se nuk qesh. Jo, jo. Jo, nuk qesh kur. Jo, më qesh Luana, po. Se ka vënë re që e ka fadjez atë. Që e ka direkt. E ka oktav, e ka oktav, e ka oktav. Po, se të lezeqme e kam qeshur. Po, po. E di qëfar do propozoja? Oke. Me që... Oke, ti, po, është një sfit. Po, shpe. është një sfit që du... Unë dhe Olqit duham t'ja bëjmë ju të dyve. Jo, po, për para se bëjmë atë sfitën, duhet ndjekim i cik një insert. Me Luanën që pastaj ta bëjmë atë sfidë. A përqeshme? Mo, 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 i them regjis, nuk e boni, qumë një 200 euro. A, shtu, ne, e kemi siguru të ashi. Ju lutem regjia, në antimoni do të me insertin. Ajde, përsa sfidë do të bëjmë, Beth. Nga ndodhë asgjë, hajde që eshim një. Unë i dhurova vetës sonte një karafil si karafile që jam. Okej, nga gjitha do të qeshura që ka pas Luana, nga ka sfiduar sonte duke thënë që nuk do të qesh. Nuk do të qeshi sonte. Po kush rri pa qeshe, kjo rri pa qeshe. Tani ju jeni të lezeqëm, ju propozua që kjo sfida të ishte që unë nuk rritë do të paqesh pa ju, madje duke ju par juve, madje, besi ka vënë bast me mua. Unë dhe Luana kemi vënë bast, Luana më ka thonë që unë nuk do qesh, me 500 euro kena vënë basti. Po, këtë e do e mbaj të qeshme. Okej, prejt, dakor, isako, prejt. Kushti falë, 500 euro, kushti falë, isako. Okej, tani ju duhet... Mbani të qeshme. Mos e kesh kuptot të zë, duhet të pini ujë. Dhe duhet të mbani në... Duhet të mbani në ujtin. Dhe nëse qeshim, nëse qeshni, ajo ju dhejnë. Ta kemi këshu me qarkullim brëndshëm. Bravo. Por kujdes, qarkullimi brëndshëm brënda për brënda gojës. Ate, këtë rojë luar në serpentina në makinë. Për cilën skuadër do luash ti, se këtu do japim pikne. Përgjithsisht jam me Nipin, për në qëse... Je me Olcin, këshu i bje që unë jam me Besin, dakor. Nëse unë e mbaj... Unë fitu. Nëse unë e mbaj pikët e mja shtojnë për Besin. Pak uj, pak uj si fillim për dy konkurentë të tanë. Që... Sa bukur teze, për herë... Tashi ta mbaj në gojë tezja. Për herë ke qenë më urth. Tashi ta mbaj në gojë. Mbaj në gojë teze. Teze mund të mash në gojë dhe mund të mash dhe më te i gojës. Këshu që unë e oqja gjaketën, oke? Oke. Falë, se mu pinë të pak ujë. Shiko që ta dini, qofë se doni të pini ujë, po ikim i erë, ne vazhdojnë ju edhe vim pastaj. Oke, prejt, gati. Ja, se është. Mi ke vënë re sa që ditë që mi kemi këtot stafit. Janë gjithë qikë shu si të lujtë. E keni vënë re? Si vje Angela, na i herë? Ku është Olci, më thotë mu ku është Olci. Në sy. Qa keni më dhe? Si është i farë, e? Nuk ka qeshë, e? Gati, gati! Ajo e ka përqia lujti! Tërgoj që kekit, tërgoj që kekit. Tërgoj që këtesit. Ku është yli, ku është? Ja, s'ka shansë me... S'ka shansë me... S'ka shansë për Zotin. Ja, se kam edhe i tatuash tjetër, dëmë fërë. Jo, jo, jo. Ja, s'ka qesh Luana fare. Qeshe? Sa e që t'iqme. Danin Timer, e ke vërën sa eftot është vëcëja? E kam serëzisht. Na herë akull, unë kam vendos të bëj gjë tani në shpi. Lej një tjetër para që të shkoj, e ngrop edhe shkoj vetun. Zakonisht dhe babin. Dhe këto e ka nga që kursin, nga që kursin, nga që kursin, nga që kursin, marrë pun babi, marrë pun babi, marrë pun babi dhe i thot babi dhe. Shkaj e zemë e vrap. Hajde o që të shtipsh, shtipsh ka një gjontin. Shkaj direktun, shkaj e dhe e zetë ngrot. Ose ka rrasë me tharë se, 2 minuta para. Pëzirë pesinirë. Jo, o, pa, lja, ka, me rrasë, pje, po, pa, pa. Qëtë të porë, qëtë? Pesinirë, për lejë se ti qeshe, për lejë. Jo, s'ka qeshe. S'ka qeshe. Bëhe, qitë e ujë.
pak shumë. Ma, jo, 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 ma udhë mu ujtë në qofë se ke ujtë. Kristofa! Falim derit! Me ty së mërëm, se pam që këllim që... Nuk qeshit... Mi e plekë të urgjent! Më jorti, o, djarë, e keke qanda, o, lëj! E, nuk qesh ka Luana, ma, ua! Të cvite, fitova unë! A ka mund si një duar të kite përbesin që ka marë seriozisht të cvite? Ja, ajte! Ja! Jo, realisht, Besi është një nga personat që e merë shumë seriozisht televizionin dhe përkushtohet dhe këtë duat a vejë në duke. Bravo! Jo, e kam seriozisht. Ne e votës, ne e votës. Asa bukur shumë!